Rënja e fitimit nga parat të cilat kursehen në banka ka rritur ndjeshëm vitet e fundit interesin për të investuar në alternativa të reja. Kursimi në arë është një nga mënyrat e cila po lulëzon, sidomos gjatë dy muajve të parë të këtij viti. Kjo për dy arsye: çmimi i floririt në bursa është rritur me 15% gjatë muajve të fundit, në një kohë që interesi që qytetarët marrin nga depozitat në euro ose lek po arrin në nivele negative. Interesi ka ardhur në rritje, me thënë të vërtetën, duke vënë re se tashmë normat e interesit kanë qëndruar në rënje, duke vënë re se dhe tregu i naftës ka patur ndryshime në tregjet ndërkombëtare, atëherë është rritur, mund të them, kohët e fundit interesi për tregtimin dhe për blerjen e arit. Ofrohet dhe mundësia e një llogarie të posaçme, ku kryesisht gjëja më e mirë është që nuk ka komisione për ruajtjen. Por edhe pse është gjetur një mënyrë e re për të fituar sadopa nga kursimi, një udhëzim i nxjerr nga drejtoria e tatimeve ka bërë që bankave të ngarkohet TVSH në momentin që importojnë arin për depozita. Kanë nxjerr një udhëzim të posaçëm ku bankat e nivel 2 gjatë importit të arit do duhet të pagojnë TVSH, diçka që vjen në kundërshtim me ligjin për TVSH ku përjashtohet blerja e arit nga taksa shtesë. Që prej fillimit të krizës ekonomike globale, çmimi i arit njohë një rritje të menjëhershme. Disa muaj më para i filloi të normalizohej, por me sa duket pasiguria që ekziston në moneda të ndryshme do ta mbajë atë të lartë edhe për disa kohë. Sot çmimi i arit është 39.000 dollar për kilogram.